Më pas në skenë do në gjitën antarët e shoqërisë kulturo-artistike, tingujt e vendindjes nga Stagova. Këngën e Krem Hysa do të këndoj këngën Djemë të Shqipës. Më pas këngëtari Mendu Dashi prezentohet me këngën Fati Shqiptarit dhe pika e tyre e fundit për këtë mbrëmje është Valle me motive nga Tropoja. Mesazhe dhe qamenia,
Oh, no.